Në fund të ditës, zgjedhjet vendore janë edhe një bilanc që komunitetet, që votuesit do të bëjnë për qeverisjen vendore. Dhe në këtë aspekt, unë nuk jam shumë optimist sot për këtë bilanc, për një pjesë jo të vogël të bashkive tona. Me sa duket, disa kryetar bashkisë të cilët hynë në një palë zgjedhje para garë dhe u zgjodhën kryetar bashkish në një ndeshje pa kundështar, kanë vazhduar për inerci të qëndrojnë në kryet bashkive a thua se kundështarët e komunitetit nuk ekzistojnë. A thua se papasërtia nuk ekziston. Çfarë do t'i thonë qytetarëve nesër? Dhe me çfarë syri dhe faqe do vinë tek ne që të kërkojnë të jenë përsëri kandidat? Me cilin sy dhe me cilën faqe? Ndërkohë që edhe për plerat, edhe për mos përgjigjet në platformën e bashkëqeverisjes, edhe për shërbimet nga njerëz skandaloze, edhe për mos zbatimin e ligjit dhe indiferencën ndaj të rinjve, të këtij lloj tipi kryetari bashkie që për fat keq është pjesë e familjes kryetare të bashkive të Partisë Socialiste, kusuret i mbajmë ne, kusuret i mban qeveria, kusuret i mban grupi parlamentar, kusuret i mban Partia Socialiste këtu në krye të punëve dhe në ballin e betejës.